Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, mirë se erdhët në edicionin qendror të mbrëmjes në Channel One. Dy ditë pas konsumimit pa kandidat të raundit të parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës, Xhezair Zakanjori, kandidati i përzgjedhur nga majoranca, zhvilloi paraditën e sotme një takrim me kreun e Partisë Socialiste Edi Rama dhe kreun e PDU Shpëtimit Rizi. Zakanjori është treguar i rezervuar për gazetarët, pa thënë nëse ka marrë mbështetjen e Ramës për raundin e dytë të votimit, ku duhen edhe votat e opozitës. Xhezair Zakanjori, kandidati majorancës për të mbajtur postin e presidentit të arshëm të vendit, duket se është edhe ai interesuar për të zgjedhur një president konsensual. Me statusin e kandidatit për president, Zakanjori ka zhvilluar një takim me kryesocialistin Edi Rama në sajt të zgjedhjes së një presidenti konsensual. Për këtë është vetë Zakanjori i cili pas takimit me Ramën ka deklaruar se është ai i cili e ka kërkuar këtë takim, ku sipas tij parsorë është procesi zgjedhjes së një presidenti konsensual nga aktorët politik në vend. Ju thjesht u prezantuam me njëri tjetrin më nga afër, është hera parë që rrim dhe diskutojmë me njëri tjetrin. Unë i përshkruva arsyet të cilat më kanë shtyë që të marr vendimin për të kandiduar, edhe që nuk e kam pas të lehtë dhe kaq. Mendova që është në të mirën e debatit që po zhvillohet edhe të procesit që po zhvillohet. Prandaj unë e kërkova. Asgjë, thjesht do bëjmë një bisedë tjetër. Do keni një takim edhe me kryeministrin Berisha? Jo, thjesht nuk e kërkova, as nuk kishte detyrim që të më përgjigjej, domethënë. Pas takimit kryesocialisti Rama nuk pranoi që të komentonte në lidhje me takimin e zhvilluar për kandidatin e majorancës për president. Pak minuta pas takimit me anë të një njoftimi për shtyp, opozita bëri të ditur se nuk do të mbështes as në raundin e dytë zgjedhjen e kandidatit të majorancës së Xhezair Zakanjori. Zyra e shtypit të Partisë Socialiste thekson se kreu i opozitës Edi Rama i bëri me dije kandidatit Zakanjori se opozita nuk do të mbështesë kandidat të dalë nga qeveria pa proces. Për Partinë Socialiste mbetet shumë e qartë se nga një proces dialogu konkret mes qeverisë dhe opozitës dhe konsultimesh intensive mes palëve parlamentare duhet të shkohet drejt emrit të presidentit të ri të Republikës, Joana Sjeltas. Ndërsa pas takimit me zotin Rama, në sajt të turit të tij lobues për postin e presidentit, Zakanjori është takuar në një lokal në kryeqytet me kreun e PDU së Shpëtimit Rizi, ku as këta të fundit nuk kanë dhënë ndonjë deklarat për mediat në lidhje me vendimet e marra lidhur për Zakanjorin në postin e presidentit. Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit ka miratuar në mbledhjen e sotme planin e Himarës dhe të Shpiragut, sipas kryeministrit Berisha, i cili drejtoi edhe mbledhjen e KKRTSH-s, autoritetet e Himarës kanë hartuar me kujdes planin i cili tregon se ku nuk mund të ndërtohet. Kryeministri Berisha nuk kurseu as batutat për kreun e Partisë Socialiste Edi Rama, duke e cilësuar atë si një piktor të dështuar. Këshilli Kombëtar i Rregullimit të Territorit ka miratuar planin e Himarës edhe të Shpiragut, sipas kryeministrit Berisha, i cili drejtoi edhe mbledhjen. Autoritetet e Himarës kanë hartuar me kujdes planin, i cili sipas tij tregon se ku nuk duhet të ndërtohet në bashkinë e Himarës, e cila sipas tij ka potenciale të mëdha të zhvillimit të turizmit. Ndërsa bëri me dije gjatë kësaj mbledhje, si janë zbuluar edhe fusha të reja nafte në Shqipëri. Shqipëria gjithnjë më shumë po vlerësohet si një vend me perspektivë të madhe në fushën e hidrokarburëve. Dhe fakti që rikthehen sërish në Shpirag dëshmon se të dhënat janë gjithnjë më bindëse për fushat të mëdha të reja nafte në Shqipëri. Kryeministri Berisha nuk kurseu as batutat për kreun e Partisë Socialiste Edi Rama. Ky çpim ndodh dhe kjo rrugë ndërtohet pikrisht në fshatin e Edi Ramës, fshat të cilin unë e kam vizituar dy herë dhe biri i tij i shqyr nuk e ka vizituar asnjëherë. Ndërsa disa nga vendimet e marra në Këshillin Kombëtar të Rregullimit të Territorit janë miratimi i plan projektit për Himarën, miratimi i plan projektit për Lushnjën, studimi për pusin e Shpiragut dhe miratimi ndërtimit të hecit të Tepelenës. Kreu i shtetit, Bamir Topi, ka përcjell sot një mesazh politikës shqiptare që të mos harxhoj kohë për diskutimet e gjata të pafrytshme, por t'i kushtoj më shumë kohë fëmijëve. Duke folur në takimin e zhvilluar me fëmijët me rastin e 1 qershorit të ditës së fëmijëve, presidenti Topi apeloi për më shumë altruizëm për fëmijët.
Kreu i Shtetit Bamir Topi ka përcjell një mesazh politikës shqiptare që të mos harxhoj kohë për diskutime të gjata të pafryshme por t'i kushtoj më shumë kohë fëmijëve. Duke folur në takimin e zhvilluar me fëmijët me rastin e 1 qershorit, ditës së fëmijëve, presidenti Topi apeloi për më shumë altruizëm për ta. Unë të shiroj të bëj një apel padyshim edhe për ata politikanë, të cilët më shumë vëmendje, më shumë altruizëm, sidomos për fëmijët dhe më pak shpenzim kohë për zgjidhje racionale që ata natyrisht e kanë mundësinë ta bëjnë. Më pak humbje kohë për komunikime shumë të gjata, pa fryt. Më konkret, më realizues, sepse në këtë mënyrë do të ndjehen mirë të gjithë në një vend demokratik. Fatin e këtyre fëmijëve fillojnë ta marrin në dorë njerëz altruist, e marrin në dorë institucionet, e merrin në dorë dhe duhet ta marrin në dorë domosdoshmërisht politika për ta bërë jetën e këtyre fëmijëve më të lehtë. Ceremonia ju dedikua dhe fëmijëve jetim dhe apeli i presidentit ishte për më shumë mbështetje për këta fëmijë që fati u ka trokitur ndryshe. Sekretari për çështjet ligjore në Lëvizjen Socialiste për Integrim Spartak Braho në një intervistë për Channel One shpreh edhe një herë mbështetjen e tij për kandidatin zyrtar të mazhorancës Xhezair Zaganjori, ndërsa ka paralajmëruar surpriza në qendrimin e dytë të opozitës në kuvend për zgjedhjen e presidentit të ri. Juristët sa do të politizuar të jenë nga bojnë më pak, për këta arsye mendoj se presidenti i ardhshëm i Shqipërisë që vjen nga radhët e juristëve e një mjaft mirë ligjet, do të ishte kandidatura më e përshtatshme për postin e presidentit. Kështu ka deklaruar për Channel One, sekretari për çështjet ligjore në Lëvizjen Socialiste për Integrim Spartak Braho. Gjykoj që një figure presidentit e kompletuar në shumë pikpamje, por dhe në pikpamje të përgatitjes apo backgroundit profesional prej juristi, është një garanci. Juristët sa do të politizuar të jenë gabojnë më pak. Duke folur për takimin e shumë pritur mes liderit socialist Edi Rama dhe kryeministrit Sali Berisha, Braho shprehet se ky takim do të ndodhë brenda disa ditësh, e sipas tij një rol të madh në këtë ndërmjetësim ka luajtur lideri i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta. Aksioni Metës natyrisht një aksion për një politikan i brillant, le ta themi këtë, duke ruajtur modestinë. Bëri të mundur që palët të cedojnë në tëra kërkesat e tyre. Kini parasysh që Berisha ishte shumë refraktar në fillimet e këtij procesi, në kërkesa maksimaliste, ashtu në këto qëndrime ishte edhe Partia Socialiste dhe Zoti Rama. Pas dështimit raundit të parë të bisedimeve për çështjen e presidentit mes mazhorancës dhe opozitës, Braho thotë se raundi i dytë do të rezervoj surpriza pozitive. Unë mendoj që në raundin e dytë për ditën e hënë do të ketë surpriza, mendoj. Pozitive, negative? Pozitive. I pyetur në lidhje me propozimet e fundit që deputetët e Partisë Socialiste kanë lëshuar në media për një bashkëpunim me Lëvizjen Socialiste për Integrim në zgjedhjet e ardhshme, Braho përgjigjet. Nuk ka qëndrim zyrtar ende nga PS-ja për një ftesë të tillë. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve në kryeqytet u zhvilluan aktivitete të ndryshme kulturore ku u dhanë mesazhe dhe premtime për mbrojtjen e tyre. Fëmijët në mbar vendin festuan 1 qershorin në një urë ndryshe si dita e fëmijëve. Në kryeqytet dhe në qytetet të ndryshme të vendit u organizuan aktivitete të ndryshme ku fëmijët ishin në qendër të festimeve. Në shkolla, kopshte dhe çerdhe dita për ta ishte ndryshe, pasi rrjedhës normale të mësimit do të zërvendin festa dhe hareja. Qëllojë të festën, gëzuar dhe qofshë gjithmonë të lumtur në jetën tuaj. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ishte në njësi numër 8 në një aktivitet festiv me fëmijët e kësaj zone. Çdo një qershor që vjen të ketë gjithmonë më pak fëmijë të varfër, të ketë gjithmonë më pak fëmijë që nuk shkojnë dot në shkollë për shkak se prindrit varfëria
i pengon të blejnë librat. Dita e fëmijëve është vendosur më datën 1 qershor, sepse në këtë datë është mbajtur konferenca botërore e mirëqenies së fëmijëve në Gjenevë në vitin 1925. 1 qershori ka origjinën nga Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Shumë vende të botës e kanë pranuar atë si festë ndërkombëtare të fëmijëve dhe realizojnë festime të cilat kanë si qëllim të rrisin vëmendjen në drejtim të mirëqenies së tyre. Kryebashkiaku Lulzim Basha dhe ambasadori kinez në vendin tonë inauguruan disa ambiente sportive pranë Universitetit të Sporteve. Kryebashkiaku premtoi ambiente sportive moderne në çdo shkollë publike në Tiranë. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha së bashku me ambasadorin kinez në Shqipëri kanë prerë shiritin inaugurues të fushave të tenisit në Universitetin e Sporteve. Basha u shpreh se institucioni gjatë dretron po tregon një vëmendje të veçantë ndaj aktiviteteve sportive dhe do të hapë të tjera fusha sportive në shkollat publike që nxënësit kanë mundësi të bëjnë më shumë aktivitet fizik në shkolla. Po me qeverinë kineze ne do të mbulojmë, riabilitojmë tërësisht dhe të mbulojmë të 5 fushat e tenisit që Bashkia e Tiranës menaxhon në tek Shallvaret. Brenda një kohë të shkurtër në këto ambiente do të luajnë në kushte plotësisht moderne, me tartan, me ndriçim, me mbulim, mund të luajnë pavarësisht prej kushteve atmosferike. Edhe nëse është shumë nxehtë, edhe nëse bie shi, fushat do të jenë në dispozicion tyre. Ne do të vazhdojmë investimet me fusha të tjera pranë ambienteve shkollore, por dhe jashtë tyre në përlagje. Për këtë do të dedikohet buxheti i Bashkisë Tiranës, mbështetja e donatorëve të ndryshëm, organizatave të ndryshme sportdashëve, federatave, shoqatave. Dhe qëllimi ynë do të jetë që Tirana gjithmonë më shumë të kthehet sport. Në ambientet e Universitetit të Sporteve janë zhvilluar paralelisht disa ndeshje sportive ku përfituesit janë dhënë çmime të veçanta. Përfaqësuesi i Bankës Botërore Richard Stern deklaroi se sistemi i taksave që aplikohet në Shqipëri është pozitiv, por duhet që të punohet më tepër në drejtim të krijimit të tregjeve. Pavarësisht krizës ekonomike, Shqipëria mbetet një vend të rregjës për investitorët. Përfaqësuesi i Bankës Botërore, Richard Stern, deklaroi se sistemi i taksave që aplikohet është pozitiv, por duhet që të punohet më tepër në drejtim të krijimit të tregjeve. Sistemi taksave në vend është pozitiv. Një nga aspektet që ne kemi vëzhguar ka të bëjë me krijimin e sisteme transparent, ku të gjithë i dinë rregullat që duhet të zbatojnë. Në të gjithë botën, ajo që kërkohet për investitorëve është krijimi i sistemeve transparent. E rëndësishme gjithashtu është edhe krijimi i tregjeve ku të gjithë të ndjehen të barabartë. Ndërkaq zëvendës ministri i financave Alfred Rusha nga ana tjetër premtoi se do të vazhdojë që të punohet për të mbështetur biznesin. Rishikimi i buxhetit është një praktikë që ne e bëjmë në kuadrin e ruajtjes së atyre parametrave makroekonomik dhe fiskal që ne kemi përcaktuar tashmë për disa vitesh dhe që ne vazhdojmë të ruajmë çdo vit. Kjo nuk ka lidhje me iniciativat e shumta që kanë ndërmarrë vendi ynë dhe që ndërmarrin në kuadrin të krijimit të një klime të favorshëm për biznesin. Konferenca filloi punimet e saj në 30 maj. Në përfundim të kësaj u nxorën dhe konkluzionet rreth politikave të transferimit të çmimit në rajon dhe si mund të ndikojë ajo tek investimet. Policia e Tiranës ka shkatruar një rjet kriminal të trafikut të lëndëve narkotike. Në sajt operacionit të koduar Poker janë sekuestruar 250 kg shash dhe janë vënë në pranga 5 persona. Për më shumë detaje rreth operacionit, ndjekim konferencën për shtyp të policisë. Ditën e sotme nga specialistë të sektorit kundër narkotikëve bën të mundur operacionin policor të koduar Poker, ku arrestuan në flagrancë 5 shteta si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal dhe më konkretisht Martin Kastriot Flaza, 24 vjeç, banues në Hekal Thier, Haxhi Ali Cani, 42 vjeç, banues në Tiranë, Walter Muharrem Liço, 46 vjeç, banues në Tiranë, Ali Lefter Nelaj, 32 vjeç, banues në Vlorë, si dhe Gjoni Recep Karaj, 32 vjeç, banues në Tiranë. Arrestimin këtyre shtetasve u bë pas një procedimi penal për një periudhë 3 mujore, bazuar në informacionet policore të administruara nga specialist kundër narkotikëve në policinë e kryeqytetit për konsumim të veprave penale të prodhimit, mbajtjes, shitjes dhe të trafikimit të lëndëve narkotike e realizuar në bashkëpunim. Gjatë hetimit ka rezultuar se bashkëpunëtor në këtë aktivitet kriminal janë edhe dy shtetas të tjerë, të cilët janë shpallur në kërkim.
ku së bashku kanë organizuar, drejtuar dhe financuar këtë veprimtari kriminale në fushën e prodhimit, shitjes dhe të trafikimit të lëndëve narkotike me një sasi të konsiderueshme në kryeqytet e qytetet të tjera të Shqipërisë. Lënda narkotike vinte nga Malësia e Vlorës dhe u godit në një banesë të ndodhur në kombinat në kryeqytet, e fshehur në një automjet tip furgon Benz me targë Tiranë 8239M. Në cilësinë e provës materiale gjatë hetimit të këtyre shtetasve u sekuestruar 250 kg lëndë narkotike e llojit cannabis sativa. Nga strukturat e policisë së kryeqytetit vazhdon hetimi ndaj personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, si dhe hetimi pasurori i aseteve kriminale të përfituara bazuar në ligjin antimafia. Materialet hetimore të përpiluara në ngarkim të 5 shtetasve të lartë përmendur i kanë kaluar për hetime të mëtejshme Prokurorisë rreti gjyqësor Tiranë për konsumim të veprës penale të prodhimit të shitjes së lëndëve narkotike, vepër penale parashikuar nga nëni 283 dhe 284 të kodit penal. Shpërthen dhuna në pjesën veriore të Mitrovicës, ku gjatë aksionit të këforit për heqjen e barikadës në Rudar, është plagosur një ushtar i këforit dhe të paktën 5 serb lokal. Një ushtar i këforit dhe 5 serb të Kosovës janë plagosur në një përleshje që ndodhi të premte, ndërsa trupat paqëruajtëse nisën prej mëngjesit një operacion për heqjen e barikadave në Rudar. Këfori tentoi të shpërndante turmën me gaz lotësielës duke i shëlluar në ajër me armë, ndërkohë që protestuesit u kundër përgjigjen duke hapur zjarr. Njëri nga të plagosurit është shuar në shtëpi, ndërsa një tjetër po trajtohet në spital. Një ushtar i këforit u plagos, sa i u dërgua në spital dhe gjendja e tij tani është e mirë, thot zëdhënësi i NATO-s në Kosovë Uve Novicki. Sipas medjave serbe në veri të Kosovës, përgatitësisht në rrugën Zveçan Rudar, janë dëgjuar të shtën armësh. Njësit e këforit janë përforcuar me trupa shtesë, ndërsa në ndihmë të tyre janë dërguar dhe helikopterët. Ndërkohë, situata paraqitet ende e tensionuar pasi Agjencia e Lajmeve Kosova Press raporton se një ushtar i këforit ka humbur gjatë operacionit për heqjen e barrikadave. Sipas burimeve të gazetës, ushtari në fjalë është rrëmbyer nga strukturat ilegale serbe që po përpiqen të mbrojnë barrikadën. Ndërkohë, Ministri i Brendshëm i Kosovës, Bajram Recepi, ka konfirmuar plagosjen e disa personave në veri të Mitrovicës në një prononcim për mediat në Prishtinë. Ministri i Brendshëm i Kosovës, Bajram Recepi, ka konfirmuar plagosjen e disa personave gjatë përleshjeve të mëngjesit të së premtes në veri të Mitrovicës, në mes të këforit dhe banorve lokal. Në një prononcim për mediat në Prishtinë, Recepi ka thënë se turmat e serbëve kanë qelluar në drejtim të ushtarëve të këforit, kurse ky i fundit ka përdorur gazin lotësiellës, plumbat e gomës dhe topat e ujit për shpërndarjen e tyre. Recepi ka pranuar se gjendja vazhdon të jetë tensionuar, ndërkohë që ka bërë të ditur se këfori ka larguar dy barrikada. Sipas tij, policia e Kosovës dhe ajo e Eulexit janë në gjendje gatishmërie në rast nevoje. Misioni paqëruajtës i NATO-s vazhdon të bëjë përpjekje që të largojë barrikadat në fshatin Rudar, ku edhe ka hasur në rezistencën e banorëve lokal. Me njerë pas incidentit në Rudar, sekretari shtetëror në Ministrim për Kosovën të qeverisë të Serbisë, Oliver Ivanović, ka dënuar aksionin e këforit. Si pas Ivanović, Prishtina po shfrytëzon vakumin institucional në Serbi për të ndryshuar gjendjen në teren. Me njëherë pas incidentit në veri të Kosovës, sekretari shtetëror në Ministrim për Kosovën të qeverisë Serbisë, Oliver Ivanović, deklaron se këfori ka ndërmarrë një veprim shumë të rrezikshëm, duke bërë përpjekje për të hequr barikadën në Rudar të Zveçanit. Nuk i di motivet për këtë, më duket se Prishtina dhe këfori shfrytëzojnë vakumin institucional në Serbi për të ndryshuar gjendjen në teren. Këfori ka nisur me njëherë të përdor plumba gombe dhe gaz lotësiellës, dhe kam frikë se kjo do të jetë një ditë gjatë. Ka thënë Ivanović për mediat serbe. Ivanović ka thënë më tej se Ministria për Kosovën po bën përpjekje të qetësojë tensionet dhe se tashmë ka kontaktuar misionet ndërkombëtare në Kosovë për këtë çështje. Serbët e veriut kanë vendosur barrikada në rrugë që në fund të korrikut vitin e kaluar, kur qeveria e Kosovës ka ndërmarrë aksionin për shtrirjen e kontrollit të saj në pikat kufitare 1 dhe 31. Ministria e Punëve të Jashtme dënon ash për dhunën e përsëritur të strukturave paralele dhe bandave kriminale serbe kundër trupave paqëruajtës të këforit në fshatin Rudar.
përmes një deklarate për shtyp. Ajo bën të ditur se mbështet vendosmërinë e qeverisë Republikës së Kosovës për ushtrimin e sovranitetit të saj, vendosjen e rendit dhe ligjit për të siguruar lirinë e lëvizjes në të gjithë territorin. Ministria e Punëve të Jashtme mbështet vendosmërinë e qeverisë Republikës së Kosovës për ushtrimin e sovranitetit të saj, vendosjen e rendit dhe ligjit për të siguruar lirinë e lëvizjes në të gjithë territorin në bashkëpunim të ngushtë me KFOR-in dhe ULEKS-in, duke uruar shërim të shpejt pa qëruajtësve të plagosur në aksionin për të siguruar lirinë e lëvizjes në veri të Kosovës, theksojmë se nxjerrja para drejtësisë e autorëve të dhunës, si dhe çmontimi i strukturave paralele dhe kriminale serbe të sigurisë, janë imperative për të vendosur rendin dhe ligjin edhe në këtë pjesë të vendit, thuhet në deklaratë. Dy ushtarë të KFOR-it dhe të paktën tre serb lokal janë plagosur gjatë aksionit të forcës paqëruajtëse për heqjen e barikadave në Rudar afër Zveçanit. Presidenti i sapo zgjedhur i Serbisë Tomislav Nikolić deklaron se nuk do ta pranoj pavarësinë e Kosovës. Nikolić shkon më tej duke thënë se do të sakrifikonte edhe hyrjen në Bashkimin Evropian. Presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić deklaron se nuk do ta pranoj pavarësinë e Kosovës, edhe me koston e antarësimit në Bashkimin Evropian. Unë nuk jam në listën e atyre që do ta bëjnë këtë, ka thënë ai. Nikolić shtoi se Serbia do të mbetet ushtarakisht neutrale, edhe se deri tek antarësimi në Bashkimin Evropian partneri kryesor i saj do të jetë Rusia, duke folur për neutralitetin ushtarak dhe faktin se Serbia do të mbetet e rrethuar nga shtetet anëtare të NATO-s. Nikolić tha se Serbia i ka njohur fqinjët e saj, edhe se nuk do ta sulmoj askënd, edhe se as atë nuk do ta sulmoj askush. Në fund, Nikolić theksoi se nuk do të përzihet në punët e qeverisë, siç ka bërë më herët Boris Tadić. Deklarata e Nikolić vjen një ditë pasi ai doli përpara parlamentit dhe nisi zyrtarisht mandatin e tij 50-vjeçar në krye të Beogradit zyrtar. Nikolić fitoi zgjedhjet presidenciale në 20 maj përballisht presidentit Boris Tadić, që kërkonte mandatin e tij të tretë presidencial. Qeveria e Kosovës ka paralajmëruar të gjithë qytetarët serb që jetojnë në Kosovë që të ndërrojnë targat e vjetra serbe me ato të reja të Republikës së Kosovës. Në rast se nuk do të zbatohet kjo, atëherë do të bllokohen të gjitha makinat me targat e vjetra të Serbisë. Qeveria e Kosovës ka lëshuar një komunikat ku paralajmëron se do të ndalojë makinat me targat e vjetra të Serbisë që do të qarkullojnë nëpër rrugët e vendit. Serbët që jetojnë në Kosovë janë të detyruar që të ndërojnë këto targa me targa të reja të Kosovës, qofshin ato RKS apo KS. Vendimi është pjesë e marrëveshjes për lëvizjen e lirë të arritur në kuadër të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndërkësh nga ana tjetër, shefi i delegacionit serb në bisedime, Borislav Stefanović, ka thënë se bëhet fjalë për një akt të njëanshëm të Prishtinës. Theksoi se konfiskimi targave nuk është pjesë e asnjë marrëveshjeje në Bruksel, ka thënë Stefanović për media serbe. Afati fillestar për regjistrimin e automjeteve me targa të reja ka qenë 31 dhjetori, por për shkak të nevojave në teren është zgjatur disa herë. Mbi 80 persona janë arrestuar pas një proteste kundër presidentit rusë Vladimir Putin. Protestuesit kundërshtojnë planet për prezantimin e ligjit të ri që ndalon protestat në rrugë dhe parashikon gjob deri në 10.000 euro për ata që e thyejnë atë. Më shumë se 80 persona janë vënë pranga gjatë një proteste në kryeqytetin rus Moskë. Shumë prej tyre ishin të veshur me shërita të bardhë që është bërë dhe simboli protestave kundër Vladimir Putin, i cili u kthye në Kremlin për një mandat të tretë. Grupi përbënde fushat kundër planeve për prezantimin e ligjit të ri që ndalon protestat në rrugë dhe parashikon gjob deri në 10.000 euro për ata që e thyejnë atë. Partia në pushtet Rusia e Bashkuar e ka shpërsuar draftin në fjalë, i cili po ashtu ndalon protestuesit të bëjnë thirrje për demonstrata në internet. Megjithatë, protestuesit bërtisin në rrugë duke apeluar për drejtësi dhe liri. Ne nuk i duam ata që shtypin lirinë të vërtetën. Ne kemi nevojë për një vend të vërtetë të lirë. Më ka ardhur në majtë hundës jeta në këtë vend të shpifur. Aktivistët e opozitës thonë se qeveria po kërkon të ndalë një lëvizje kundër presidentit Vladimir Putin, i cili ka marrë fuqinë muajt e fundit. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Leon Panetta deklaron se nuk do të ketë përfshirje të forcave ushtarake amerikane në Siri.
sipas panetës, çdo ndërhyrje që do të kërkojë mbështetjen e Kombeve të Bashkuara. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Leon Panetta deklaron se çdo veprim ushtarak në Siri do të kërkojë mbështetjen e Kombeve të Bashkuara. Panetta theksoi se nuk mund të parashikohet përfshirja ushtarake amerikane në Siri pa autorizimin e Kombeve të Bashkuara. Panetta i bëri këto deklarata teksa po udhëtonte për në konferencën e mbrojtjes në Singapore, ku situata në Siri do të jetë një ndër temat që do të diskutohen. Shumë vende përfshirë Kombet të Bashkuara dënuan masakrën në qytetin sirian Hula, që ndodhi të premten e kaluar, ku u vranë më shumë si 100 persona, shumë nga ata fëmijë. Shefi i OKB-s Ban Ki-moon dhe sekretari i jashtëm britanik William Hague kanë parëmbruar Sirin që incidente të tilla mund të zhysin vendin në një luftë civile. Qeveria siriane ka mohuar se forcat e saj kanë dorë për vrasjet në Hula, duke akuzuar rebelët si përgjegjësit kryesor. Pas 3 muaj seanca është gjyqësore të shtunën pritet të jepet verdikti përfundimtar për ish presidentin e Egjiptit, Hosni Mubarak. Sipas të gjitha parashikimeve, 84 vjeçari mund të dënohet me vdekje. I quajtur si gjyqi i shekullit, ai do të transmetohet drejt për drejt nga televizionet vendase. Pothuajse një vit e gjysmë nga rrëzimi nga pushteti, ish presidenti egjiptian Hosni Mubarak do të përballet me vendimin përfundimtar të drejtësisë për vrasjen e protestuesve, të cilët e larguan atë nga posti në shkurt të vitit të kaluar. Së bashku me dy djemtë të tij dhe ish-ministrin e brendshëm dhe zyrtar të tjerë, Mubarak pret vendimin e gjykatës për akuzat e korrupsioni dhe bashkëpunimin në vrasjen e gati 850 njerëzve në tre zyrat e vitit të kaluar. Vendimi pritet të merret të shtunën në 2 qershor, siç ka premtuar gjykatësi Ahmed Refat. Nëse shpallet fajtori, presidenti 84 vjeçar mund të marrë nga 3 vjet burg deri në dënim e vdekje. Hetuesit kanë kërkuar dënimin kapital, vdekjen për Hosni Mubarak. Vendimi do t'i jap fund procesit gjyqësor që zgjati për gati 3 muaj. I quajtur si gjyqi i shekullit, ai do të transmetohet drejt për drejt nga televizionet vendase. Ashtu si herët e tjera, Mubarak do të paraqitet i shtrirë në krevat për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore. Hosni Mubarak është sundimtari i parë arab që po gjykohet nga njerëzit e tij. Mbas 31 vitesh në fuqi për herë të parë në Egjipt, është hequr ligji për gjendjen e jashtëzakonshme. Ligji ishte vendosur në vitin 1981 pas vrasjes së presidentit Anwar Sadat dhe skadonte mëngjesin e 1 qershorit. Për herë të parë pas 31 vitesh hiqet gjendja e jashtëzakonshme në Egjipt. Gjendja e jashtëzakonshme kishte hyrë në fuqi në vend pa ndërprerje që nga vrasja e presidentit Anwar Sadat në vitin 1981. Heqja e ligjit ka qenë një nga kërkesat kryesore të aktivistëve në kryengritjen e vitit të kaluar kundër presidentit Hosni Mubarak. Sundimtarët ushtarak të Egjiptit, të cilët morën përgjegjësinë pas rrëzimit të Mubarak, treguan se ata nuk do të rinovonin ligjin. Disa egjiptianë kishin frikë se vendi, duke u përgatitur për balotazhin e zgjedhjeve presidenciale, do të lihenin një vakum për ligjin, i cili skadonte të njëjtën në mesnat. Këshilli Suprem i forcave të armatosura lëshoi një raketë për të siguruar vendin, se do të vazhdoj të kryej përgjegjësitë e tij kombëtare në mbrojtjen e vendit derisa transferimi i pushtetit të përfundojë. Zëdhënësi i Departamentit Amerikan të Shtetit Mark Toner e përshkroi heqjen e këtij ligji si një hap drejt tranzicionit demokratik. Ligji i emergjencës ishte një faktor kyç i sundimit të presidentit Mubarak, i cili në mënyrë të përsëritur thyente premtimet për ta hequr atë. Datat 5 dhe 6 qershor do të shënojnë një nga ngjarjet e rralla në historinë e njerëzimit. Në këto data do të ndodh ajo që pritet nga të gjithë, kalimi i Venusit përgjatë diellit. Për 6 orë disku i planetit do të duket si një siluet, duke shkaktuar një pikë të vogël të zezë mbi diell. Nga data 5 dhe 6 qershor, njerëzit do të kenë rastin të dëshmojnë një prej ngjarjeve më të rralla të parashikueshme në astronomi, kalimin e Venusit përgjatë diellit. Për 6 orë, disku i planetit do të duket si në siluet, duke shkaktuar një pikë të vogël të zezë mbi diell. Ekspertët thonë se kushdo që dëshiron ta shohë fenomenin e rrallë me sy të lirë, duhet të mendojë për mbrojtje, qoftë nëpërmjet syzave, qoftë duke përdorur teleskop me filtra të përshtatshëm. Por nëse humbisni këtë rast, shtojnë ata, nuk do të keni tjetër mundësi. Mundësia e radhës nuk vjen përpara vitit 2117. Çdo shekull në vizjet orbitale të Tokës dhe Venusit i vendosin dy planetet në një rreshtim perfekt me diellin, duke prodhuar një çift kalimesh, nga të cilat vetëm 6 janë dëshmuar në histori. I pari në 1639 dhe i fundit në 2004.
kur shikon diellin vëren formimin e një pike të errët në qoshe të sipërfaqes, që është sa 1/30 e madhësisë së diskutëve diellit. Edhe brenda disa orësh do të shtektojë në sipërfaqen e yllit. Sot njerëzit shijojnë spektaklin, por në shekujt e kaluar shkencëtarët e përdorin tranzitin për të gjetur përgjigjet mbi sistemin ton diellor. Edhe kuptuan që në shekullin e 17 përmes parashikimit të saktë të kalimit të Venusit përgjatë diellit, mund të përllogaritet largësia prej tij, e cila ishte atëherë një pyetje themelore. Ka qenë gjithçka kishim përgatitur për këtë edicion, ndërkohë që më njëherë pas ciklës mbyllse do të keni mundësi të ndiqni emisionin Aktualitet, ku do të jetë ftuar avokate e shtetit Ledina Mandia. Ndërkohë që transmetimet tona mund t'i ndiqni live edhe në websajtin ton në adresën channelvizuan.al. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë miropafshim.